Kolegji Universitar Wisdom vjen me një godinë të re këtë sezon universitar duke u ofruar studentëve që dëshirojnë të studiojnë në këtë kolegj universitar mundësi të shkëlqyera dhe shumë degë të preferuara për të cilat ata dëshirojnë të vazhdojnë studimet. Në ceremoninë e inaugurimit të kësaj godine të re, rektori i Kolegjit Universitar Wisdom, Lush Përpali, teksa falenderoi aksionerët dhe stafin akademik të këtij universiteti, bëri me dije se janë hartuar për tu hapur më shumë se 10 programe të reja studimi, si dhe hapjen e fakultetit të mjekësisë. Kolegji Universitar i tashmë ka të rritur sigurisht në vetë, ka arritje për cilat mund të fitet jo vetëm në konferenca, por edhe në zgjedhjen dhe nga çdo pjesëtar i stafit tonë, për të mbrojtur dhe lëvizur në lart imazhin dhe vlerat e universitetit tonë. Së shpejti pritet të kemi edhe diploma si që u tha, me vlerë të fishe, të njohura si në Republikën e Shqipërisë, ashtu në vendet respektive, si pas marrëveshjeve, në universitet me këto vende. Gjithashtu, zoti Përpali bëri me dije se përpunohet që diplomat e Kolegjit Universitar Wisdom të njihen dhe jashtë kufive të Republikës së Shqipërisë. Administratorja e Kolegjit Universitar Wisdom, Lucia Catalano, deklaroi se të rinë që vazhdojnë studimet në këtë universitet do të kenë mundësi të kryejnë praktikat e punës në Itali. I pranishëm në ceremoni ishte edhe ish rektori i Universitetit Tor Vergata në Rom, Aldo Brancati, i cili u shpreh falëndërues ndaj sipërmarrësve italian të Kolegjit Wisdom, që kanë bërë të mundur sjelljen e një copëze italiane në Shqipëri. Sipërmarrësi italian dhe njëkohësisht administratori i shoqërisë së Kolegjit Wisdom, Savino Cianci, deklaroi gjatë fjalës së tij se universitetin e shohin si një mundësi për të ardhmen, teksa nuk kurseu fjalët motivuese për të rinjt. Gjithashtu në këtë event patën nderin të ishin përfaqësues nga ambasada italiane, Konfindustria, Universiteti Cassinos, ai i Barit, i Torinos, i Kalabris, Universiteti Basilikatës, ai i Romës Tor Vergata si dhe Universiteti i Ferrarës, ku nuk mungoi dhe prezenca e Giorgio Prodit, djali i ish presidentit të Italisë Romano Prodi, i cili është pjesë e stafit akademik të këtij universiteti. Të pranishëm ishin gjithashtu përfaqësues të institucioneve shqiptare. Në këtë ditë u zhvillua dhe ceremonia e diplomimit të studentëve të Kolegjit Universitar Wisdom, që në një atmosferë festive hodhën kapelat në shenjë të kurorëzimit me sukses të ciklit universitar.